Zyra Rregullatorit për Energji dha të premten licencën e operimit kompani serbe Elektroserver, e cila do të merret me shpërndarjen e energjisë elektrike në 4 komunat e banuara me shumicë serbe në veriun e Kosovës. Me këtë vendim i hapet rruga zbatimit të marrëveshjes për energjinë sipas udhërrëfyesit të dakorduar në fillim të kësaj jave ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Kryetari i bordit të zyrës së rregullatorit të energjisë Ymer Fejzullahu tha se kompania është licencuar për 4 komunat në veri të Kosovës, Zveçanin, Zubi Botokun, Leposavicin dhe Mitrovicën e Veriut. Kjo licencë gjithashtu duhet me e ritheksu se ka të bëj me furnizimin e konsumatorve në 4 komunat me çmimet e parregulluara, që do të thotë që konsumatorët e këtyre 4 komunave do të furnizohen me çmimet cilat ofrohen nga ky furnizues, mirë po duhet me e ritheksu se tarifat e shfrytëzimit të rrjetit të transmisionit dhe të tregut, tarifat e shfrytëzimit të distribucionit, tarifat e furnizuesit me shërbim të obligimit universal dhe tarifat, siç është përmendur edhe sot këtu, që është hap tenderi për furnizuesin e mundësisë fundit, do të jenë obligative dhe do të implementohen në gjithë territorin e Republikës Kosovës. Policia e Kosovës njoftoi se mbrëmër sulmuar me mjete shpërthyese objekti shpërndarjes së energjisë në verën e Kosovës, i cili është në pronësi të Serbisë. Drejtori rajonal i policisë së Kosovës për Mitrovicën, Besim Hoti, i tha zërit Amerikës se prokuroria ka nisur hetimet dhe është në pritje të ekspertizës përfundimtare. Ai tha se shpërthimi është shkaktuar nga një lëndë plasëse, ndërsa ka nisur puna për riparimin e transformatorit të dëmtuar. Sulmin e dënoi ministri i punëve të brendshme të Kosovës, Xhelal Sveçla, i cili tha se ky sulm është krijuar nga struktura paralele të Serbisë dhe ka për qëllim që të terrorizojë banorët e asaj pjese dhe të ngjallë pasiguri për qytetarët e Kosovës. Që nga përfundimi i luftës së vitit 1999, banorët e Mitrovicës së Veriut, Zubin Potokut, Zveçanit dhe Leposavicit në verën e Kosovës nuk i paguajnë faturat e energjisë elektrike. Deri në vitin 2017, shpenzimet e energjisë në atë zonë janë mbuluar nga faturat e qytetarëve në pjesë tjetër të Kosovës, ndërsa nga 2017 paguan përmes buxhetit të Kosovës. Autoritetet në Kosovë kanë thënë se me zbatimin e marrëveshjes për energjinë do të kursohen 10 miliona euro në vit që paguhen çdo vit për energjinë e shpenzuar elektrike në veriun e Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.